Përmbytjet në jug të vendit dhe menaxhimi i situatës kanë dominuar diskutimet në parlament duke krijuar debate të forta. Opozita që në nisje të seancës kërkoi që qeveria të japë një paraqitje të situatës së përmbytjeve. Sipas saj, qeveria nuk shpalli gjendjen e emergjencës për të evituar dëmshpërblimin e banorëve. Ndërsa për qeverinë, nëse do të ishte shpallur gjendja e emergjencës, do të ishte paralizuar veprimtaria në të gjithë qarkun. Ju thot qytetarë, pse nuk e vendos gjendjen e emergjencës? Sepse nuk do t'ju paguaj parat e dëmëve, sepse me ligj, qofse vendos gjendjen e emergjencës, duhet ju paguaj 100% të dëmëve. Mos shpallja e gjendjes janë zakonshme, është bërë për një arsye të vetme, për të mos paralizuar jetën, veprimtarinë në të gjithë qarkun për shkak të një zone të përmbytur, pavarësisht se situata atje ka qenë dramatike dhe e rëndë. Kompensimi i çdo dëmi sapo të kemi kaluar emergjencën, qeveria është në krye detyrës. Kryeministri, ministrat, institucionet shtetërore. Gënjeshtra dhe mashtrimi ka fytyrën e këtij. Dhe gënjeshtra ka fytyrën atij që s'ka ardhur sot në parlament. Kjo është situata dhe nuk duhen besuar këta mashtrues, po duhen përmbysur sa më parë. Bëjmë atë që themi, bëjmë atë që keni thënë ju dhe se keni bërë kurrë, por nuk shkojmë te qytetarët në pikë të hallit përmbytur për t'i përmbytur për herë dytë me lum gënjeshtrash, siç keni bërë ju. Kjo ishte një përmbytje paralajmëruar nga të gjitha qenat meteorologjike transisme të Europës. Nuk ka dalur sot i banorë të thotë para kamerave se unë jam njoftuar, se u përmbytën sa asnjëherë jugu i Shqipërisë. Çfarë ndihmash u çuat atyre? Në qoftë se zotria ka hallë paratë e buxhetit shtetit, ka hallë paratë që nuk po vënë atje, ta shesi benzinën e tij prej 111 milion lekësh dhe ta çojmë atje, tek zonat e përmbytura gjithë të shumë. Kam një makinë të dhënë nga Partia Demokratike. Kurse ai kryetari yt ka rrëmbyë një makinë 7 herë më të kushtueshme se ajo që kam unë. Do të kërkoja solidaritetin e gjithë klasës politike. Do të kërkoja vërtet seriozitetin dhe përgjithshmërinë e saj. Do të kërkoja angazhimin e të gjithëve. Kjo përmbytje shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Nuk është problemi se ka ikur uji sot, pasojat janë aty. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama nuk ishte sot në parlament, ai ndodhej në Fier dhe Vlorë ku inspektoi nga afër zonat e përmbytura.